dalim në një zhvillim të fundit që nuk ka të bëjë me migrantët, pasi deputetët e opozitës do të zhvillojnë një protestë më 23 tetor në Parlamentin Evropian në Strasburg. Gazetari Euronews Ardit Hoxha raporton se do të jenë mbi 40 deputet Partisë Demokratike që do protestojnë në Strasburg. Protesta do të jetë gjatë zhvillimit të seancës plenare të Parlamentit Evropian. Përveç protestës, mësohet se deputetët e PD-s do të zhvillojnë takime me përfaqësues dhe anëtar të Parlamentit Evropian. Pra protesta e opozitës shkon në Strasburg. Okay.